Shiko ça të kam dhënë 100 sekonda në Spar. Wow! Shumë faleminderit, Altin. Po kënaqësi e madhe, more kënaqësi e madhe, kënaqësi e madhe. Shumë faleminderit, Altin. Wow! Shiko sa bukur. 100 sekonda në Spar. Okej. Ta gëzosh. Rështë, faleminderit. Faleminderit, Altin, që shikohemi të mërkurën. Të mërkurën bëhu gati se do bësh vrap. Vetëm prit pak. Le të shohim çfarë ka ndodhur me 100 sekonda në Spar herën e kaluar. Hajde ta shohim bashkë. Hopa. Ja. Jam Ronald Xheka nga Bulqiza, kam oh, fituar 100 nga Bulqiza dhe 30.000 lekë të reja në Telebingo dhe ja kam ardhur për të kryer porositë e mamës. Opa, opa, po, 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 çfarë vrapi ky, na kriu, na kriu. Atëhere, ja një televizor i madh për gocën tënde. Mos harro ta marrësh, edhe nuk qenka dhe i lirë, mashallah. Ja ku shkoi, mbi gjysmë milioni deri tani për 81 sekonda, po shkon në 1000 euro dhe për pak, deri tani ka 80.450 lek, me sa duket po vrapon për tek, sigurisht, e dia, e dia, Arieli, opa, e mbushi, e mbushi, 91, vazhdon me detergjentët dhe shkoj, Epa, 100.000 lek të reja, i mori, ja, ja si meret, ja si meret, 117.000, 119.000, pra gati 1200 euro, opa, i kaloj, 140, i jashtëzakonshëm, tani më tregojnë që bankierit i paska rënë të fikët. 145.912 lek dhe me siguri po vrapon për ke vaj ullirit që është dhe dashuria e zonjave. Opa, ja, ja, nuk gabova. Mos, bravo. E kaloj, kaloje, kaloje një gjysëm, e kaloj. I jashtëzakonshëm për 3 sekonda. Wow! Mbi 1700 euro! Wow! Atëhere, tani dil vla, vish atletet, fillo vrapin dhe stërvitjen. Okej. Të përshëndes dhe mi përqafo të gjithë në familje. Faleminderit ty i dashur. Shihemi të mërkurën. Shihemi të mërkurën, mirupafshim, gjithë të mirat, mirupafshim, mirupafshim, mirupafshim. Ah, sa qef dhe kur vinë nga dy herë, ne do bëjmë pak publicitet për të rikthyer në këtë spektakël dhe para fantastike.